nderuar kryetor, nderuar deputet, dashur qytetar, ministra, duke u lidh mas fare në fjalën e profesorit nderuar të cilit i përkulëm për dijet shkencore dhe burrinë dhe njerëzin, nga kompleksi ndoshta profesional kur bën debate të tilla. Jo, Hyseni, pak Hyseni me qëllim e la pak larg mikrofonin. Kontekstin e më të gjerë të sigurisë. Kryetari mos i provokon më hap kurrën. Edhe në bazë gjitha atyre që u than deri më tash në këtë seancë apo debat rezulton se këtu kemi të bëjmë me vërtet kemi të bëjmë me afera korruptive, por edhe me elementet e krimit organizuar që ka impakt edhe në zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Duke e parë gjithçka edhe një herë nga prizmi i cenimit të sigurisë nacionale, unë ju referova do dokumentave që ishin publik dhe të qasshëm, dhe pash një referencë, një dokument që i referohet kodit 416-19, datës 27-19, kontratë lidhur me një kompani Mermer Granit për një sipërfaqe me numër parcele 0025, edhe një kollablak numra për para, po viz 0.4 hektar, dhe cila vazhdon të jetë ende në fuqi. Pastaj e pash një dokument tjetër që është me numër 805301 i 30-12-22, ndërlidhur në mes, ajo ishte që e përmenda në mes Ministrisë, Bujqësisë, Pulltarisë e Zhvillimit Rural, kjo në mes Komisionit Ndërministruar për Investime Strategjike dhe kompanisë Kosmonte Food. Dhe çka është interesant se është qitë në nëshkrimi për si përfaqe toksore të cilat janë në administrim, Ministrisë Bujqësisë dhe Agencionit Pijor nga Ministria po Komision që ka kriju Ministria Tregtisë. Mirë po, qa është edhe ma interesantë se kjo pronë që po përflitet kishte histori dhe jo nga viti 2015, ministri, por nga viti 2010 me 27 deri me 27-2020. Pra ka një histori që ka fillu të jepet me qera, njëjtin ashtu, shifet, 21.1.2010, 25.4.13, 20.11.13, 13.15, rëndja 3 faqe data deri me 27.2020, kur përfundon saga e lujes me ketë pronë, dhe kështë tendenca dhe tjetërsimit të pronës shtetërore, a është kompetence komuna vëndrimi i tjetërsimi, dhe kështë një akt veçantë në vitin e fundit, kur refuzohet Kosmonte Fund ta shfrytëzoj këtë tokë për shkak shkeljeve të kushteve të kontratës, ja ku është edhe i dokument tjetër që e gjeta. Dhe kështë ndërtua tjetë i kun një objekt pa leje, kjo ishte edhe arsyeja pse ishte refuzu. Pra, po ta shifni historikën e saj, nga kjo ku, atë që s'kish arrit me e bon, rikalo, një humbjeste nga 10 minuta në orë, duke u thënë zënësve, mos qëndroni në bajshin natës, sepse janë të pistë, kujdesin për qetë. Me erdhi natë në sytë të gjithëve, dhe godita me boks. E di kam gabuar, por, mësue se gjithmonë hum... dhe në datën që e ceka ma herët e kini refuzimin edhe ndaj komunës për shkak të shkelit. Shkeljes që ka bo në ndrimin e pronave që janë shtetërur dhe sirsh në kompetencës soj. Që ishte atjetër është logika ekonomike. Cila është vlera asaj tuke? Për qëtë biznes strategjik. Vlera investimit në atë teritor. Cili është shmimi i qeras. Shmimi i tukës, me shfa shmimi është donë. Dhe po t'i referuemi për shemull kompanisë Sovi Kosova, që i ka investuar në Bajgor 185 milion euro për energji me burime 3x3, ka krahasu me investimin e kësaj që është krejt 11 milion dhe ka marrë token gratis, kompania që prodhon këtë energji pagun nga 2.000 euro për hektar në një pjesë malore të Bajgorës, kurse kjo është me qasje drejt për drejt në asfalt. Edhe urdhëri i kallës që ku ishte komunikimi publik, edhe kjo që po e them për këtë kompaninë energjetike që për prodhim të energjisë përtrishme, ja ku janë. Pra,
Ti shtojmë kësaj tashti edhe shkelje tjera që po i referohen, po i adresohen ministres. Për shembull, çështja e hesjes së masave antidumping që për modha që importohen nga Serbia. Në sa lloje të modrave është hesh kjo mos? Pastaj në krimin e rezervave shtetërore, kemi një situatë aty kur ndalet eksporti i vajit. Dhe për një muaj në gjendje krize ka mur me u kriju një rezervë të caktuar. Këto kanë ndaj dikun për 6 muaj. Do shtë adhe ma tepe, nuk jam i sakt. Por, cini është domi që është kaktur prodhuzve? Pastaj, mos analiza e kualitetit dhe cilësis se modrave që hynë nga Serbia dhe kolonat e gjata që kryon duke pritur transportu si tonë me eksportu modin Serbi në emër të gjëjave analiza, cilat janë humbje që është kaktur. Ne jemi kushen të gjithë për krizën që mund pritën nga fillimi i vitit arshëm. Për shkak të liberalizimit, fillim vitin e arshëm, se jo tërë vitin dështa, cilat jenë mosa që jenë morë për mbrojtën e bizneseve nga mungesa fuqisë punëtore. Afera e gruit, si rezervë shtetërore, të paktën për ne si Komision për Siguri Mbrojtja, apo për ato për inteligjencë, nuk mund të aketë vullen sekret shtetërore. Afera për publikimin e ati pamfleti asaj reklame që e prezentën tokën e Kosovës apo e shtrembrën historinë, duke na quajtur si tokë e Bizantit dhe që i shërben politikës serbe për ta mohuar identitetin tonë autentik që e kemi në këto treva. Këto, pastaj po të shtojmë kalimin e pronave nga agjencioni pyor i Kosovës, i cili ekziston që nga vitin 1979, tani në vitin 2023, në emër të disa qytetarëve serbë, si pronarë, kjo i bie se nga 79 deri në 23-ën, a thu s'kan mujtë ta qytetarë, a s'kan pas fuqi shtetërore mi realizu këte drejtë përënësore, a ka një element korruptiv, a du të me hetu edhe këtë situatë. Këto dhe të tjera, mështynë të ideja në vlerëshimin tim, se ne duhet të kryojmë një komision hetimor nga ky kuvend i cili do të ahetoj tërket gamë të pretendimeve dhe kunder pretendime apo akuzave dhe kunder akuzave që po adresohen që nga viti kur përflitën dhe jonë dokumentacioni e deri me sot. Ka persona, ka emrat përveçëm, ka dokumentacione me referenca, me kode, me regjistra dhe unë mendoj se këto duhet hetuar dhe të prodhojnë lënd për prokurorinë e shtetit që të hetuar. Ky është mendimi im, zënja ministre, që kam edhe ministre tem, për të kam edhe kushërirë të fisit, me të nxjerë pak faqe barë në këtë faqe të zezë që kështë kryu, edhe një duhet të kemi qartë të gjithë. Pa adresu gishtin ndaj njëri tjetër, siç na sugjeroi edhe profesori, se hajnat kanë emër, ata nuk kanë as parti, as qeveri. Faleminderit.